Pra, kjo, për të kuptuar më qartë pra, pavarësisht se jemi ishim minus 570.000 milion euro balans negative tregtare, mendoj që po e thellojmë edhe më shumë të balans tregtare. Do na vi qumshi si lëndë par nga importi, mishi, sasia e mishit dhe vlera financiare vazhdon të shtohet nga importi, sepse automatikisht mungesa e gjithë së gjallë si për prodhim lëndë të parë qumshi, ashtu dhe për mish, do të ndihet në treg. Mund ta shohim edhe përmes grafikës së parë që se si ka qenë paktën raporti me 2020, do të ndrohet grafika me ndihmën e regjisë, që të shkojmë te grafika e parë që tregon për qumshtin, për vezët dhe gjithashtu edhe për mishin, në mënyrë që tregojmë jemi pikërisht këtu, krahasimi me vitin 2020 dhe 2021. Në vitin 2020, qumshti shënohej në 1.052.000 ton, pra 1.052.000 ton, ndërsa në vitin 2021 shohim që ka pësuar një rënje. Dhe e një lloj ka ndodhur edhe me mishin, më qenë se ju e përmendët. Patjetër edhe me mishin dhe unë po shikoja pak të dhënat e fundit të doganave, na ështëuar edhe në këtë 5 muajorën e parë, na ështëuar përsëri sasia e qumshit të importuar dhe ka një rritje dhe të ingredientëve të tjerë që janë qumsh pluhur dhe komponentë të tjerë, pra do të thotë që do kemi dhe kjo mund të hasë diskutim edhe në cilësinë dhe sigurinë ushqimore, pra do kemi më shumë produkt me shtesa ingredientësh se sa qumësh të vërtetë.